Të dimën përso ndodhi një gjarje e çuditshme. Është një përcaktor ndoshta i fort për shumë njerëz që janë duke më dëgjuar, por kam përshtypjen që për pjesën tjetër që janë shumica, është përcaktor i dur, sepse është një gjarje që nuk është tipikisht shqiptare. Në Kosovë pati zgjedhje dhe zgjedhjet shkuan normalisht, gjë që mes shqiptarëve nuk parandodh. Ajo që ndodh në rrethana të tilla është ajo që ne e dim shumë mirë. Mbyllen kutitë e votimit, fillon numërimi i votave dhe kryesisht momentin kur fillon një proces i gjatë, një proces kilometrik që mund zgjasë ndonjëherë edhe me javë e muaj të tërë. Sepse partitë fillojnë dhe kontestojnë rezultatin, pala humbse nuk pajtohet me humbjen, fillojnë ankesat në gjykata dhe është një histori që nuk merr fund. Në fund fare, pritet që ose bëhet udhëzim të japi relacionin e vetë, raportin e vetë, ku vazhdimisht i jepen kritika për ata që ka ndodhur. Dhe kritikat bazohen edhe mbi ato që ndodhën në terren, por më së shumti mbi ankesat dhe zhurmën e madhe që bëhet nga partitë politike. Nëse Kosovë nuk ndodhi asgjë e tillë, pala humse, 2 apo 3 orë mbas mbylljes kutisë votimit doli dhe pranoi humbjen, një gjë fantastike për shqiptarët. Dhe në arkun e pakorve u morë vesh rezultati, i cili zyrtarisht u shpallë të nesëmër në mëngjes. Dhe çdo gjë ishte okej. Pyetja është, pse në Tiranë ka ndodhur ajo që ka ndodhur? Shpjegimi im është shumë i thjeshtë. Në Tiranë ka ndodhur ajo që ka ndodhur për shumë faktore, por faktori kryesor, faktori më i rëndësishëm është ai që ka të bëjë me klasën tonë politike të korruptuar. Klasa politike e korruptuar është e interesuar që ta marrë pushtetin apo ta mbajë pushtetin, sepse pushtetin e shef si mjetin e vetëm, ndoshta më të mirin për të mbrojtur vetveten. Kjo është arsyeja që vjen në zgjedhjet, mendoj, arsyeja kryesore. Kjo do thotë që vjen në zgjedhje nuk është një vesë, është një nevojë. Kjo do thotë që vjenja e zgjedhjeve nuk është një mani, është thjesht një interes, një konveniencë, një ekspedient. Kjo do thotë që partitë i vjedhin zgjedhjet jo se duan të vjedhin zgjedhjet, por sepse janë të interesuara të vjedhin zgjedhjet. Mi po, lim pyetja, pse së ndodhë kjo gjë në Kosovë, në një kohë që e njëta situatë është dhe atje, edhe atje kemi një klasë politike të korruptuar. Madje atje, klasa politike një pjesë e saj, përveç korrupsionit që ka ardhur si pasojë e ushtrimit abuziv të pushtetit, është e ngarkuar edhe me akuza që datojnë larg në kohë, datojnë në kohën e luftës Kosovës, janë disa akuza me cilat vëmendën në institucionet ndërkombëtare. Pra, një pjesë e klasës politike të Kosovës duhet të kishte arsye më tepër për të tentuar prishjen e zgjedhjeve apo vjedhjen e zgjedhjeve, apo mbajtjen e pushtetit, apo marrjen e pushtetit me çdo kusht. Kjo nuk ka ndodhur. Dhe unë nuk e di pse nuk ka ndodhur. Unë nuk kam një shpjegim. Kam dëgjuar shumë shpjegime këto ditë, dia dhe par dia. Asnjë shpjegim nuk më ka bindur, jam duke vërë mendjen dhe nuk gjej dot një shpjegim. Dhe derisa ta gjej të shpjegim, jam duke ju gëzuar faktin që edhe shqiptarët din të bëjnë zgjedhje normale. Në Kosovë kjo gjë u demonstrua në mënyrë spektakolare. Ky është monologu im për sonte. Dani,